Voton. Nëse nuk e voton, shkrihesh, LDK-ja shkrihet, shkrihet krejt, komplet zhduket. Edhe kish kthy një 20 njohje që s'e kemi ditë na. Vetëvendosje. Po vetëvendosje shkrihet. 20 njohje kish kish këndu. Vështirë. Jo mi bir është vështirë, nuk kam dhona shkencore. Kjo është kërkoj falje, nuk jam nuk kam dhona. Lutem, nuk kam dhona, qysh të thojshim na s'ka shans mi marr 51%, po i mur prap. O krenar, ama ti me që to krenar, ju s'pe kuptoni vetë vetën që me shto ju ka luftoni për pushtet absolut në këtë vend. Opozita e ka bo pushtetin absolut. E çka duhet me bo na? Jo krenar Si, si medium, si opinionist, si shoqëri civile, a menoni që na duhet me duartrokit pushtetit absolut? Na s'kim jo. qa me bo. Po çka duhet me bo? Na me bo, Matushi. Uno? Opozitë me Po ju pe duartrokit një bo kolegë. Jo, jo, jo. Ne po analizojmë. Ani qetësi dhe dashuri. Ka dal, ka dal, ka dal. Mos ja Ne po analizojmë. Çka po thoni të dytë për me ne? Kur hin, kur hin qeveria me sliru veriun, nuk bën me thon pini më Serbisë. Sa ashtu i nimon vetëvendosjes e bën 60%. Kush ka thonë ashtu? Që ashtu ju u flit, e pa gjithkun. E pa gjithkun. E kena prish marrëdhëniet me Amerikën, e kena ngasmu Serbinë, a ne ma bitë pa lidhje Matushi. Mas njëra, mas njëra, Shkoni vendos masat pa drejta BE-ja, na shkojna e kritikojna qeverinë. Nuk ba me kritiku qeverisë, ato e masa pa drejta. Edhe na që Për çfarë arsye?